Debati sot në Këshillin e Legjislacionit u përqendrua në kalendarin e veprimeve që Parlamenti do të duhet të ndërmarrë gjatë shqyrtimit të propozimit për të parashikuar, njësoj si dhe për gjyqtarët e prokurorët, një proces verifikimi edhe për politikanët. Kryetari i Parlamentit Gramos Ruçi propozoi në respekt të rregullore, siç u shpreh ai, konsultime të përjashtme me grupet e interesit lidhur me propozimin e opozitës. Të njëjtin qëndrim mbajtën dhe socialistët, të cilët, siç dhe kishin paralajmëruar, kërkuan që të merret edhe një opinion i Komisionit të Venecias. Por përfaqësuesi i opozitës Enkeleta Libeja tha se çështja tashmë është e njohur, po ashtu dhe procedurat, si në rastin e rivlerësimit të prokurorëve dhe gjyqtarëve, e përpasoi gjithçka do të duhet të mbylli brenda një jave. Nuk ka nevojë të bësh një kalendar ta çosh deri në nëntor, e deri për Krishtlindje, e deri për vit të ri, sepse nuk është gjë tjetër, është strategji për ta çuar kalendar greke. Sepse nuk ka nevojë të thërrasësh në mënyrë miqësore Komisionin e Venecias. E ka thënë, e ka shkruajtur tre herë, sepse nuk ka nevojë për ta diskutuar për publikun, kur amendamenti që ne kemi parashikuar këtu ka vetëm tre dispozita të cilat i kemi në kushtetutën shqiptare sot. Dhe vetëm një gjë që bëjmë dyshim është nga termi gjyqtar dhe prokuror, vendosim termin politikan. Për kryetarin socialist të Komisionit të Ligjeve Ulsi Manja, urgjenca e opozitës ishte e pakuptueshme. Kërkojmë as më shumë dhe as më pak që në trajtimin e kësaj nisme nga ky Këshill Legjislacioni dhe Komisioni i Ligjeve respektimin e nenit 77 të rregullorës. Kaluam me pikën 3, saktimin e relatorëve dhe natyrisht faza tjetër, siç përcakton rregulloria, është edhe përcaktimi i një kalendari për të zhvilluar seancat dëgjimore dhe përtithur mendimin e ekspertëve vendas, por edhe të opinionit Komisionit Venecias, sepse mos harrojmë, po kërkojmë të ndërhyjmë për të disatën herë në kushtetut. Në fund me votat e shumicës u kalua kalendari propozuar nga zoti Ruçi dhe kërkesa e socialistëve për t'ju drejtuar Komisionit të Venecias. Për Zërin Amerikës, Armand Mero, Tiranë.